Dhe në Malë të zgjidhe për të ndalur pak linda aty ku ne lam së bashku të aleancat pas zgjedhjeve, pasi duke se asnjëra prej partive nuk i siguron votat e mjaftueshme për të krijuar qeverin. Si do të vijoj më pas? Në fakt, ne po presim Fabiol në orën 20, rezultatet e exit pollit të parë, i cili do të na tregojë përafërsisht se ku janë partitë politike. Dhe në fakt, do të varet shumë nga përqindja që do të marrë Evropa tani. Nëse ajo do të marrë, si shpreson, po thuaj deri në 40% të votave, atëherë do të kishte nevojë për parti të vogla për të formuar qeverinë. Nëse del si pas sondazheve para zgjedhore që e çonin atë diku deri në 29 ose 30%, atëhere do të shihet nëse do t'jem parti më të mdha për të bërë koalicion me to. Ndërkohë është me shumë rëndësi të shihet nëse ka rënë dhe sa ka rënë Partia Demokratike e Socialistëve, sepse partia e dytë në këtë rast do t'jetë partia më e madhe opozitare dhe është gjithashtu e rëndësishme në kombinimin e votave. Ajo që ne kemi parë sot gjatë dhe na ka interesuar sigurisht të shohim se si është dhe pritet me shumë interes në fakt, është votat që do të marë koalicioni Abazovic-Bečić, sepse ky koalicion do t'ishte shumë i rëndësishëm për cilën do nga dy parti që do të dilni në vëndin e parë dhe në vëndin e dytë. Dhe ajo që është pastaj veçanërisht e rëndësishme është edhe votat e koalicionit shqiptar, koalicioneve shqiptare më sakt, se sa deputet do të nxjerrin ato, pritet deri diku në dy deputet, por në një kombinim ku partia e parë do të bënte koalicion me parti më të vogla, këto votat ose deputetët më sakt me thënë të partive shqiptare do të ishin shumë të rëndësishëm, sepse janë pikërisht ato parti dhe aq deputet sa do t'i duheshin ndoshta për ta bërë qeverinë. Por do të shihet sonte, ajo që dim, ne kemi thënë edhe gjatë ditës fakt dhe kjo është ndoshta e rëndësishme për t'u thënë tani, ne dim se cilat kanë qenë përjashtimet nga koalicionet e mundshme. Ne dim që kreu i Evropa tani, Milojko Spajić dhe vet Evropa tani nuk ka dashur të bëjë koalicion me Bečićin, me Abazovićin dhe ka lënë të hapur mundësin me partitë e tjera në varësi të negociatave. Dim gjithashtu që DPS-ja ka lënë të hapur për mundësinë e koalicionimit më në cilin do rast me KD-n që është në ato parti që ndjek rrugën evropiane, që mbështet futjen e Malizin, Bashkimin Evropian, faktin që Malizi është në ato integritetin e Malit të Zi, identitetin malazez për ta përmbledhur në një fjali. Kështu që është një skenë shumë interesante, por do të duhet të shohim saktësisht se cila do të jenë rezultatet. Exit pollet këtu janë përgjithsisht goxha të sakta. Domethënë diferenca ka lëvizur me 1-2 maksimum deri në 3%. Kështu që besoj pas diku gjysmore ne do të dim përafërsisht se ku qëndrojnë partitë kryesore dhe sigurisht do të marrim vesh edhe partitë shqiptare se sa vota kanë marrë dhe sa deputet mund të prodhojnë me ato vota. Por pjesëmarrja megjithatë mbetet e ulët. Ka mbetur më e ulët se sa pritej. Më e ulët se sa pritej. Do me thonë, është në marginat e normales, por është më e ulët se sa në zgjedhjet e kaluara. Linda, unë të falenderoj për raportimet, jo vetëm për këtë edicion, por për gjatë gjithë ditës së sotme. Faleminderit, Linda.